Dhe po ta them, po e meriton. E meritoni se keni bërë sa e sa herë. E meritoni se keni bërë sa e sa herë. Jo kurrë s'e kam bërë. Kurrë s'e kam bërë. Edhe kur kam qenë aty te edhe diskutim Selinit, ka ardhur ky. Edhe unë s'e kam bërë. Unë ulur ky në këmbë përpara këtyre. E ke bërë sa e sa herë. Aq herë sa më ke detyruar të them çfarë do, do me gjujt. Me kokë që vjen këtu. E ke bërë. E ke bërë, ke nxitur dhunë. Të vi turp, se je ti nxitësi i dhunës. Je ti nxitësi i dhunës dhe veprimet e shëmtuara që ke bërë ti, jo vetëm ndaj meje, po ndaj çdo lloj njeriu. Edhe ndaj atij Mateos si ma merr për dëshmitar. Dakord? Ja, ashtu. Edhe sa e sa të tjerë. Komentator, vazhdo tash. Po, komentator, komentator. Vazhdo. Ti vazhdo provoko dhunën. Unë këtu brenda për këtë punë kam ardhur. Të diskutoj ç'a ndodh në Big Brother. Të diskutoj se si ecin gjërat në shtëpi ku jetoj unë. Prandaj këtu brenda Kjo është marrëdhënia që kemi ne me njëri tjetrin. O je boring ose na do je total boring. Je total njeri i mërzitshëm vlla. Ke ken exciting, dikur ke ken i ekzaltues, tani je boring vlla. Je i mërzitshëm. Je njeri që je tu shku me bishtin brenda këmbëve dhe po ikën vlla me kokën poshtë. Je total boring. Nuk ke një tip risijet, nuk ke një tip gjallërie. Kurse Brikena Juela e kanë vlla. Ty të vjen inat, Mateo dhe ti po bini vlla. Jeni total boring vlla. Ju jeni njerëz që keni ra poshtë vlla me lojën. Që nuk e ke bërë për herë të parë, por për herë të 100 këtu brenda. Bashkë me atë burrin tjetër që ke aty. Burri thënë që se burrë s'është. E mirë. Po ça jam? Ik tash, hajde. O sa keq po i bo vetes. Hera e parë që del.